Deputetja demokrate Jorida Tabaku u dhi poshtë akuzat e mazhurantës se opozita apo i fshihet reformës në drejtësi dhe argumentoi se partia demokratike e votoi këtë reformë. Arsyeja e protestës, tha deputetja demokrate, është për të mbrojtur votën e qytetarëve. Mazhuranca që ka bërë grevurie për të bllokuar procesin e integrimit dhe marrjen e statusit të vendit kandidat, këtë nuk duhet ta thotë. Partia demokratike votoi reformën në drejtësi dhe fal Partisë Demokratike sot kemi një kushtetutë të ndryshuar që ka hapur rrugë gjithë këtyre reformave. Qytetarët në 2015, qytetarët në 2013 na kanë kërkuar vetëm diçka që ta mbrojmë votën. Turin të demokratë artikulojnë si një ndër arsyet e protestës ligjin arsimit të lartë, konfuzionin e krijuar në radhët e maturantëve. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Belin Kliçi tha se modeli Bashës është ndryshe për të gjithë shqiptarët. Kundër ligjit të arsimit lartë, një ligj tërësisht klientelist që godet sistemin e merit preferencës. Një ligj për cilin Partia Demokratike ka më shumë se një vit e gjysmë që artikulohet publikisht dhe zoti Basha, që brenda javës parë ti si kryeministër do ta anuloj ligjin dhe do të ketë një ligj të ri, i cili do të reduktojë në mënyrë të ndjeshme tarifat e edukimit për nxënësit. Ndërsa deputetja Dhurata Çupi tha se protesta e demokratëve do të çnojë fundin e një qeverie fasadë.